Të dashur miq, sot do të flasim për Salihun alayhis salam. Në historitë e çdo profeti, shohim se popujt harronin shumë shpejt gjithçka që u kishte ndodhur para ardhësve të tyre. Po ashtu si ata harrojmë dhe ne sot, në shekullin e 21. Thot Zoti në një hadith kutsi, o robi im, unë të nxorra në ekzistencë nga hiçi, të pajisa me dëgjim, shikim, mendje dhe zemër, unë të kujtoj ndërsa ti më harron. Edhe populli i Themudit, që Zoti kishte dërguar profetin Salih alayhis salam, harruan krijuesin e tyre dhe filluan përsëri idhujtarinë. Ashtu si përmendet dhe në Kur'an, ai u drejtua popullit të tij me të njëjtat fjalë si të gjithë profetët e tjerë. Edhe te populli i Themudit e patëm dërguar vëllain e tyre Salihun, e ai u tha: "O populli im, adhurojeni Allahun, ju nuk keni ndonjë zot tjetër pos tij." Ai së pari ju krijoi nga dheu dhe ju bëri banues të tij, andaj kërkoni falje dhe shprehni pendim tek ai. Menjëherë pas këshillave filluan akuzat dhe ofendimet kundër tij. Shikojmë në ajetet e Kuranit se një numër i pafund ofendimesh dhe shpifjesh janë bërë ndaj Salihut alayhis salam. Megjithatë, ajo që më së shumti na habit është qetësia dhe zemërbutësia e tij. Ata nuk hoqën dorë së ofenduari, por edhe Salihu alayhis salam nuk reshti së ftuari me qetësi dhe butësi derisa në fund i than: "Ti nuk je tjetër vetëm se një njeri si ne. Nëse thua të vërtetën, na sill ndonjë argument." Pra, mrekulli. Me qëllim që të tallen dhe të qeshin me Salihun alayhis salam, ata i kërkuan të nxirrte nga shkëmbi një deve të madhe, të kuqe, të mbarsur dhe me shumë lesh. Pasi ai mori fjalën e tyre se nëse Allahu do t'ja realizonte mrekullin, ata do t'i besonin, i tha që të lajmëronin të gjithë popullin për të qenë dëshmitar. Pasi populli po priste mrekullin, Salihu alayhis salam ju lut Zotit, i gjithë fuqishmi dhe i gjithë pushtetshmi, e pranoi lutjen e tij dhe nxori deven nga shkëmbi me të gjitha cilësitë e kërkuara. Megjithëse kjo mrekulli e madhe ndodhi përpara syve të gjithëve, ata përsëri i than se ti o Sali je magjistar. Nëse do të vërtetosh të kundërtën, atëherë lere deven një farkohe midis nesh, që ta kuptojmë se nuk është magji. Salihu alayhis salam e la deven midis tyre, me qëllim që ata të kuptonin se nuk ishte magji, por me dy kushte nga Zoti. Ai tha: "Ja, kjo është deveja. Kjo do të pi ujë nga pusi në një ditë të caktuar, kurse ju në një ditë tjetër, pra jo në të njëjtën ditë, dhe të mos i bëni ndonjë të keqe asaj, se do t'ju godas dënimi i ditës së madhe." Pas një farkohe, njerëzit u mërzitën nga këto kushte dhe si përfundim e therën deven bashkë me të voglin e sapo lindur. Megjithatë, nuk u mjaftuan me kaq. Ata organizuan një argëtim duke pirë, duke ngrënë nga mishi i saj, sikur të donin të sfidonin Salihun dhe Zotin e tij. Vlla dhe motër e nderuar, deveja ishte një mrekulli që filloi të jetonte midis tyre, njësoj siç është sot Kurani famlart, një mrekulli e vazhdueshme midis nesh. Ka plot njerëz sot që përveç se e mohojnë Kuranin, rrjedhimisht edhe Zotin, por edhe sfidojnë krijuesin duke pirë alkoolin, duke ngrënë mishin e derrit apo duke shkelur ndonjë urdhëres tjetër, japin nuanca arrogance dhe talljeje kundrejt urdhëresës hyjnore të natyrës që po si mund të ndalohet një gjë e tillë, këto të kënaqin shpirtin, këto të shijojnë maksimum. Pra veset e popullit të Themudit janë edhe sot midis njerëzimit. Pas gjithë kësaj arrogance kundrejt urdhrit hyjnor, Zoti i dënoi ata me tërmet, rrufe dhe një britëm gjigande. Ndërkohë që Salihu bashkë me pak besimtar po largoheshin nga qyteti, tha: "O populli im, unë ua transmetova mesajin e Zotit dhe ju këshillova, por ju nuk i deshët këshilluesit." Zoti na bëft njerëz që përfitojmë nga këshillat hyjnore, profetike dhe vllazërore.